Me Eduard Trokitje të gëtila frenetike u përshëndetën aktorët në premierën e mbrëmshme të teatrit shqiptar në Kumanov pas shfaqjes shtrigat e Salemit të autorit Artur Müller. Regjisori Sefedin Nuredini me trupën artistike 17 antarëshe para kumanovareve solli edhe një realizim të shkëlqyeshëm skenik me çrast u vlerësua lart angazhimi dhe profesionalizmi të trupës artistike. Mendoj që Teatri Kumanovës tash veç ka zonë me ndër teatrat më prestigjos, jo veç të Republikës Maqedonisë, po edhe më gjërë. Ishtë një shfaqe që din të baj veç maestro Sefedin Nuredini. Kam e mësuar në posaçëm për mësusin tim, sepse, si që dim, jo vetëm që hapi Akademinë e Arteve. Po janë plotësuar gjitha parashikimet, janë shpënuar mirë, bukur, si në aspektin regjisorial dhe ashtu aktorial, gjitha sfert. Dim te për mirë, sinqerisht, do shta aqë më tepër që kam patur një pauzë, do më thanë, se i përket krimtaris dramatike, artistike, dhe pas 10 viteve, për të parën herë, do më thanë, rikthehem në skenë pikërisht në teatrin e Kumanovës. Dhe kjo më bën të lumtur, veçanërisht e lumtur nga që vrejta kënaqësinë edhe tek publiku dhe bashkëpunimi me aktorët dhe me stafin e këtij teatri është një bashkëpunim jo vetëm korrekt, por aq i mirë fillt sa që shpresoj se do të vazhdoj edhe në të ardhmen dhe shpresoj se ky teatr do të krijon dhe prezanton vlera kulturore të nivelit të lartë. Me që mirëm gjatë kohë, gati 22-35 vite me këtë punë, jam në ndjenjë ta kuptoj sikur është i sinqert, Eduard Trokitje e sinqert dhe kur është sa për tapa qefin. Kësa radhe ishte sinqert. Aq më tepër më la përshtypje sa është prej kumanovarëve të mi. Unë gjatë kohës jam takuar me kumanovën, kam harru kur jam taku me shfaqje njërse kanë qenë në amatorët në Kumanovë. Pa atër ka pas shfaqje të sukseshme dhe ja pa ta fatin edhe në si teatr profesionil mu taku me kumanovën, me kumanovarët, me aktorët e kumanovës, studentët e mi. Dhe natyrisht edhe me kolegët e mi të cilët e ndihmuan këtë projekt. Unë lirisht mund të them e ndihmuan se honorarët e tyre që kanë marrë për këtë shfaqje janë simbolike, dhe simbolike për të bulu harximit të rrugës. Për realizimin e suksesshëm të kësaj premiere kontributin edhe e tërë trupa artistike.